Shumë pak nga ju, ose ndoshtë askush nga ju nuk e ka besuar, kur ju thosha që ne dhe nëzirim legët edhe nga dheu dhe do t'i bëjmë shpitë tuaja më të mira se ato që humbët. Lagjeri rindërtuar në Manës pas tërmetit të 26 nëntorit 2019 me 226 apartamente dhe 133 banesa individuale është shembulli si pas kryeministrit Edi Rama si qeveria e realizon objektivat e saj, pavarësisht vështirësive të krijuara gjatë mandatit, që nuk janë vetëm fatkesit natyrore. Detyrën e kemi marë pak më shumë se 8 vjetë më parë dhe i kemi nisur shumë gjëra nga e para. Me durim, me mundim, me shumë punë dhe me bashkim ne t'jeni të sigur që do dhe dalim të ngjisim Shqipërinë aty ku e meriton. Edhe pse, për hir vërtetës, rrugën e kemi pasur jashtëzakonisht vështirë për shkak të goditjeve që na kanë ardhur nga larg, nga lart, nga jashtë. Tërmeti, pandemia, tani situata me çmimet, megjithatë, siç nuk na gjunjëzoi as tërmeti, as pandemia, absolutisht nuk bëhet fjalë na gjunjëzoi as kjo situatë. Me të njëjtën përgjegjshmëri tha Rama, qeveria do të përballoj edhe pasojat ekonomike që po lënë në Shqipëri lufta në Ukrainë. Sepse nuk mund t'i faturojmë dot këtë goditje të krizës buxheteve të familjeve tuaja. Nuk mund t'i faturojmë dot këtë goditje të krizës pensionistëve, invalidëve, paraplegjikëve, tetraplegjikëve dhe familje me ndihmë ekonomike, por edhe të gjitha dyre familje me të ardhura mesatare, të cilat ndërkohë përballen me rritjen e kostos së produkteve në treg. Me batutë shoqëroi kryeministri situatën në Partinë Demokratike pas regjistrimit të statutit të Kuvendit të Berishës. Ktu me siguri ka socialist, patjetër ka edhe demokrat, por lërjani sherrin të tjerëve. Ju këtu në radhë parë jeni bashkë qytetar dhe jeni pjesëtar të një komunitet të ri që urojmë një zemër të jetë një komunitet harmonik. Ja shumë ja për një vektim të së kërgjitë.